Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Ministri i Ekonomisë i Maqedonisë së Veriut e konsideroi absurd propozimin e shefit të opozitës mbi projektet për furnizimin me gaz të vendit. Në intervistë për TV21 Kreshni Bekteshi kërkoi nga Istria Mickovski të informojë publikun se si ta sillin gazin natyror nga Hungaria dhe nga Austria në Maqedoninë e Veriut, duke i ditur që kemi vetëm një tubacion për çuaj sa i përket gazit natyror dhe ai është me Republikën e Bullgarisë. A e din, a nuk e din, ajo është çështje e cila për cilën duhet të përgjigjet zotri Mickovski. Për mua oferta e zotrit Mickovski ka qenë e pranueshme dhe mund të ulemi që sot do gjejm kohë të ulemi, na tregojnë cilat terminale ka kapacitetet lira, ne do gjejm mënyrë ligjore edhe mjete prej buxhetit dhe ti rezervojm ato kapacitete. Bekteshi ka sqaruar se teknikisht Maqedonia e Veriut nuk mund të furnizohet me gaz në Hungari dhe Austri. Por propozimi për mua si ministri ekonomik, besoj edhe për gjithë qeverinë, është i pranueshëm, vetëm duhet të na tregojë mënyrën se si ta sjellim gazin natyror nga Hungaria dhe nga Austria në Maqedoninë e Veriut, duke e ditë që ne kemi vetëm një gjyp përçues sa i përket gazit natyror në vendin tonë dhe është me Republikën e Bullgarisë. Këshilli i ambasadorëve i Maqedonisë së Veriut përshëndet lajmin e shpallur nga përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri, Josep Borrell, për marrëveshjen e arritur me dokumentat personale ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Kjo mundëson qytetarëve të dy vendeve televizin lirshëm për te i kufive me karta identiteti të lëshuara në të dy vendet. Këshilli pret nga liderët të vazhdojnë të thellojnë dialogun për tema dhe më thelbësore deri në arritjen e marrëveshjeve përfundimtare, thuhet në njoftim. Në të thuhet se zbatimi me sukses i marrëveshjes së arritur dhe marrëveshjeve të tjera të nënshkruara do t'i jap rrugën integrimit më të shpejtë evropian të dy vendeve, si do të kontribuojë në forcimin e paqes dhe stabilizimin e marrëdhënieve në rajon. Rajoni. Kryeministri i Shqipërisë përshëndet përfundimin e betares për bashkët Shqipëri-Kosovë. Përmes rrjeteve sociale, Edi Rama fton të gjithë fëmijët shqiptar që të mësojnë me këtë tekst: gëzuar abetaren e parë të unifikuar, krijese bashkëpunimit të vullneteve të qeverive të Shqipërisë dhe Kosovës për të gjithë fëmijës shqiptar, këtej e andej bjeshkëve, e ku do ata ndodhen, shkruan Kryeministri Edi Rama. Ndërtimi portit të ri të Durrësit ka qenë sërish në qendër të kritikave të ish kryeministrit të Shqipërisë Sali Berisha. Në konferencë për shtyp, kryetari i Partisë Demokratike kërkoi nga shefi i qeverisë të heqë dorë nga ndërtimi i Dubajit të tij në qytetin bregdetar. I kërkoi Edi Ramës të heqë dorë menjëherë nga përpjekjet për ndërtimin e Dubajit të tij dhe familjes së tij në Durrës. E garantoi që ajo nuk do mund të ndodhë. Ish kryeministri ka dhe një thirrje për sipërmarrësin e Alabar. I kërkoi Alabarit të heqë dorët, mos keq përdorohet. Na kryeministri më i korruptuar gjitha korave i Shqipërisë. I bëj thirrje Bashkimit Evropian të përdorë gjithë autoritetin e tij për të ndaluar këtë aferë korruptive. Bota. Gjermania vijon të përshpejtojë hapat në uljen e varësisë nga gazi rus. Ajo siguroi një lidhje energjetike me qendrën që planifikohet të ndërtohet në detin Baltik për prodhimin e energjisë përmes erës. Lajmi është bërë i ditur nga Ministria Daneze e Energjisë. Qendra e planifikuar energjisë në ishullin Bornholm pritet të ndërtohet më 2030-ën. Ajo pritet të ketë lidhje me disa parqe të erës në Baltik dhe të ketë kapacitet të prodhimit të paktën prej 3 gigavatësh që janë të mjaftueshme për të ofruar energji për 4.5 milion familje gjermane. Qendra e erës do të lidhet me Gjermaninë përmes një kabloje të energjisë gjatë prej 470 kilometrash. Investimet dhe përfitimet e të ardhme do të ndahen në mënyrë të barabartë midis Gjermanisë dhe Danimarkës. Ky e fundit për të martë dhe samitin e energjisë në detin Baltik. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.